Nell'ambiente del Museo d'Archeologia è cellula esposita me pittura di artisti ve corçar, janë gjithsej 20 tablo të ekspozuara në këto ambiente. Tema e lirë i ka frymëzuar artistët të shpalosin talentin dhe fantazinë e tyre, duke përçuar përmes pikturës emocionet e brendshme. Kjo ekspozitë në fakt është një risi në këtë muze dhe është shumë e veçantë për vetë ambientin, që në fakt nuk është i përshtatshëm për një ekspozitë mirë fillt, po e ka gjetur shumë mirë veten këtu. Dhe e dyta sjell ose rikthej në vëmendje muzeun me vlerat e tij dhe ndonjëherë edhe me disa problematika të vogla që shpresojmë që pas kësaj ekspozite të marrin vëmendjen dhe të adresohen atje ku duhet. Janë ekspozuar gjithsej 20 piktura dhe 4 skulptura nga skulptorë të ndryshëm. Të gjithë në fakt janë korçar përveç. Të parët që kanë vizituar këto ambiente kanë qenë nxënësit e shkollës së mesme Teftatash Kokoço Dega Piktur. Përveç pikturave janë dhe 4 skulptura të ekspozuara. Kryesisht janë piktorë të njohur të qytetit, por dhe të rinj, të cilët përmes talentit kanë sjellë një tjetër frym tek ardhshësit.